Besimi duhet të rritet, po nuk mund të rritet besimi në vetmi, nuk mund të rritet besimi në rast se ti nuk merr kohë me fjalën, në rast se ti nuk lutesh, në rast se ti nuk kërkon nga Zoti. Nuk mund të rritet besimi në rast se ti nuk e beson fjalën e Tij. Ja pse njerëzit sot, sado që kanë vite në përkisha, ku vjen një sprovë e vogël, një diçka e vogël, bam, largohen nga besimi. Largohen nga besimi. Do të thotë që nuk u rritën në besim. Do të thotë që nuk e besuan atë që lexuan. Do të thotë që nuk e besuan atë që dëgjuan. Jo, unë e di fjalën, faleminderit shumë, po unë e di që jam shpëtuar, kam bëm rrëfimin e shpëtimit, jam okej, çdo gjë në rregull. Edhe Thomai e kishte ndjekur Jezusin kaq kohë, edhe kishte bërë rrëfimin e shpëtimit. Kur erdhi puna, çfarë shfaqi? Mosbesimin. Kur erdhi puna Thomai, që kishte ndjekur Jezusin, që dëgjuar mësimet, kishte parë veprat, kur erdhi puna, çfarë shfaqi? Shfaqi mosbesim. Edhe nuk tha pastaj, unë e dija, unë ashtu po tha, më ndihmo në mosbesimin tim. Se fjala e Perëndis thotë, jo të gjithë ata që thon Zot, Zot do hyjnë në mbretërinë e Perëndis, por ata që do binden, që do bëjnë vullnetin e Atit tim. Se mund të thojë çdo njeri, Zot, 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 unë besoj. Por në rast se ti nuk bën vullnetin e Perëndis, atëherë dhe besimi yt është i vdekur. Edhe besimi yt nuk mund të hyjë në prezencën e Perëndis. Edhe besimi yt nuk mund të ketë vepra. Do të thotë, ose ti anullon rrëfimin e shpëtimit, ose duhet të kthehesh mbrapa, të kërkosh nga Zoti që të japi besim.